Dy shpërndarës kokainë u arrestuan nga efektivët e komisariatit nr. 6 në kryeqytet. Në pranga përfundoi 27 vjeçari Musel Kumbria, si dhe një 16 vjeçar. Dy të rinj u prangosën në zonën e Ysberishtit pasi u kapën me doza kokainë. Gjatë kontrollit në banesën e 27 vjeçarit, uniformat blu gjetën 2 kg kanabis, një sasi dozash kokainë, 2 peshore elektronike, si dhe rreth 200.000 lekë të rinj, të dyshuar të përfituar nga ky aktivitet kriminal. Nga hetimet ka rezultuar se Musel Kumbria, pasi siguronte drogën, e ndante atë në doza dhe më pas e shiste së bashku me 16 vjeçarin në zonën e Ysberishtit.